パフォーマンス。Ja, hoor je, het is ook chill. Zijn hoed is hier, wil ik eens aan het volgen, maar hoe die? Dus bij jou mooi, pak. Ik ga zien. Maar dat wordt een paar jaar, toen niet meer. Zanë rapole me të familjes? Po, zanë rapole me të familjes, po familja jam a zanë është shumë herët për lidhën të serioza. Qëfar në ndimin kje për të? Në zanë më në jashtë. A vera është që o dija jote sotë? Po. A ka mundësi me largu ose puna për të? Po. Po, zanë. Dhe ok, rrëjo. Qëfar kërë e përqit i borët? Sa, ja kom përqë, ha? Në borët? Ok, në regull. Shimja, i për një. Zanë, me dhe se përqë. Kam ajarë. Dokumenta, së problem, dhe është na duhet një shumë e madhe pare.
bas për pore në kë problem, një pjesë pore me, me ta stilë tash, tjetërën kër të kryet punë e dokumenta, nëse dënë. Në rregull është. Bës, fjolë është fjolë, sënë të presë përgjigje për i teje. Bës, u vanë në besniku. Më s'ke marrë kërë këtë punë. Bës, në kemë një problem. Qfar problemi? Nuk po din që me tregu. Që janë i përgjokse? Në hasë e mund i djohë. E një fse ku shke? Pa. Në gënim një që apë i thëmë. Me në helë në dollë, më t'ka bëni më këthirë për pesi. U kryo, bës. Ale, këtu i një jashtë. Për një shtë të temë, po që janë gurinë të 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 Po për të që atje jashtë? Një gjallë për t'lu, me fullë. Thuj të t'vje këtu. Vaj. Kusht jetë ti në lokartemi që po për të? Unë jam burimi. Qa problemi kje? Dje isha me t'veju në time. Dunë në këta rrugas që atua në leshketen. Që në kurani për am pjesa? Erdhe me t'thonë, nëse dhe një herë, më dalin për para, unë dhe t'i vras. Në lokartemi po më kësnona? Dili ashtë i gjithë! Në nuk po ju kërës nëjtë.
është dine nuk jeni në Spani, po jeni në Kosovë. E, e, pa kje me ditë bëja sa jo burë. Bas, qa me të punë e sa ti djoli shpa në kërcënën lokal. Që ta shfulli me blerimin, e të këqyëm qa vëvullë. Anë shumë mirë, lërëm ka më folë diçka me ty. Po basë, po basë. Folë, po. Basë, që kje diçka s'po duhe kësh mirë. Dje u konë i djallë, më ka kërtu në lokal, lërëm. Edhe duhe më maje ka to qafë me nërë. Kësh është a djallë, anë gjë? E një ujë në ata djemë. Kryer për sot dhe ta kryer këtu, në stanin. Lelem, ti duhe më ma kryer shpet këtë punë. Sa mës pa kam kohë ma shumë pa jetë. Ti duhe më ma kryer. Kryer për sot. Ditën e mirë. Kjo është ajoni. Së në dy për masa, nena në atë në pisa jo. Zeja qefin ti.
Të ejtë ma qohë kë krejtë. Basë, të kemë të një shokë të të një. Gjerën nga një mirë. Në në është qënë në përdrëmë. E të këtyrë ma së ndaj që avëvojnë me to. Bës, këtë djallin e prënëm, që me po me to? Shtenën me edhe! Gjene që të më edhe dili jashtë! Në duju vrasë gjëve! Sonë të duhet me ruaj tot dhe nesa më nxesë, mëse edhe një këka më mi. U kryo, bërës, përra. A dhe është përndohë me tina. Rënë, edhe të dera të qëtën. Gjem, e më rënë e ka herë natën këtë jodin. Dhe dhe më në thirë jagimin telefon e Mercedes dhe aset e fabrika e vjetër. Kërë të dhe? Johan, shko mërë të dhe. Kjesë është ka e mërën. CCD-je. Lerim, mere CCD-je, dhe ja qenë atina e epë, edhe pas të donë dokumentet më zgabon mjallon. Sej. Nuk rrje, bës, më s'ki gajde. Bës, e në nuk pobanojnë, a përshkej po të fabrike vjetër, mas e të krypunën vinë lokal atje. Nuk rrje. Hajde ka lefshim. Hajde me të mire. Lanë, tëmë. Hajde bës, po shëndër. Hajde me të mire. Lanë. Hajde, në dokumentet. Thank you.
t'jen, pa diso ik burimi. Du është kanë anë, ha të ti me më kuasht e libu. Odo? Si je. E mirë. Si dja e mirë. Nojt? Si e fadak. A i ke pru dokumentat? Ku jam pare. A në kur e besën a? Jara në këtë biznis në kodit. Ne ju besuam në pjesë para u jam dhamë. Kusht t'i ka dhonë këta dokumenta? Bësi. Ta dokumenta e në falcë. Bëni selon bësit, son të në ratet, mu takuën e me to. Zdo ka me gjithë ta. A ta është që logizinët bëjë sëllet janë dhe? Kom bo punën edhe më të mdoja me bësin, për këtë djali nuk e dhe ke bashkë djali mirë. Po, son të takona me te edhe gjithë shka kryet, nuk është diçka për me rëmësi. Bas, nuk mujta me përfëndu punën. Pse që ndodhe, dokumentet është në falsë. Djen, burimi në iku, që po bojmë tash? Ka me navra bëhesi. Shuaj. Bas, që dokumentat falsë. Ka ma shtua është më të më të dhonë porët. Bës na iku e djollit. Ka shka idiota! Qa u po, që kam të? Ma iku e djollit. Që shik i tja? Dretarja bës. Dretarja ke qëtë. Që kjo e thikë është e derimit bës. Bas, unë dëshaj që dikosh i kam të muët e jukë. Ajë t'i ka dole? Po, dhësi. Që t'alë mjënë, që pa dhëtë? Pa më dhëtë, ka me thurë në dhëtë. Shka një dhëna dhësën të është. Unë në përdo në cëpë. Por që ka apjo dhëtë dhësi? Për dhe dokumenta. Dokumenta që ku i kom? Na si këna morë porë për dokumenta. Për porë më stanin. Si e rrë vës? Si një dhe se një si. Djem që ako të rrë. Bës, erdha me të falenderu për punën e dokumenta, son të neti për rrugës. Qysh për jetë punët që ti në pole? Për pore e këmë kry me adjallin në ne, bës. Më shemi, bësin është në zonë. Po që thome i këtu? Bas, hene nuk më vete. Qa po dëndi? Bas, agimi e të të prit jashtë. Se din që ta këllon në është fatë. Ku i një mësua më rëjë kështu e tjua? Po shkër? Bas, qa vo? A dhe i e të më jashtë. Kap ne, do të me morë me që më padrëmë me jekë piktyës, me më shejë atikon. Bës, për punën e porët kalëzëa e akumonat i djoli, merë të me ta. Po kryë, hënë me la me ta kryë atë punë. Se hënë e ka me jetës për rrugë, e ki djolin për ta lotë dhëtë për nën me ty, bës.
Hajde me të mira. Te hajde me. Sonë të në ura, gjashti duhe polet. Bos, po mërmenja që edhe Besniku është ka në hakmerë për vlomë ti. Johan, nuk o me të kojna me besu e hec. Unë e besoj lerimit. Unë e besoj, edhe që dikur tjetër atë marthorte. Në shkëm që punë me besoj, po mi në marthorte. Mi gjithë. A do shkuj në në shkuj bërë? A më sove në i sënë? Bas, a mu i përse të një shkabe ty? Pal. A me rëtë që kështë tjetër do të oshpa. A i besu i për ishka. A me kom besu, po së më duhet që ishë në ndrova. Bas, kërra më nëndodh me gjithë falë të që në kërimi në këtë ratorë. Gjithë qysh, bas. Bas, a ju kanë vede e sam? Jo, Johan, ullë të këto. Dhe dhe jashtu. Bas, shka paten këta djemë, se këshin qiren e misë. Johan, në këtë më rëndësi që atërën këta, se jenë të ri. Hajde se për jetëm na. Gjerim! Gjerim, shka po të rej. Kela me fullet dhe shka me ty. Dhe dhe nështë tim, opa. Gjerim, nështë shka po se minu. Dhe di që si e fajtuar ti. Dhe me dhe me. Dhe me mami kemë dhe të nështë në të në mëllë mami të përë. Shko lidi, nga këna me zhjetë kështë o fajtuar. Notën e mjë. Notën e mjë. Dhe dhe me. Ka po bëmë se u këtheja? U këtheja për më hapë mirë. Unë të tregoj si të hapë mirë është. Këthe për më ndihë më anti mua. Sepse edhe unë duhet hapë mirë.
Blerimin të? Po, pa e të shku me vlut vete, po. E mirë se kanë të senet të sakë në përde. Pa të përra isha ashtu? Se e gjitha tratari, në kesh Blerimin. Po, ku është ish? Ish Besniku. Mi doka me thyrë me herë, mi kallë zuku shë. Me gjojmë, po. Pa e të shku. Ma se bun më ranë kështë të kajte. Gutu, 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 ikim. Shëra që të në gjëzëm? Pa plonë një kje. Dhe të vitë në asë për në mërë. Në një zidër të mërë në mërë. Në blerimit të bruna, boja mëse që pa t'ilë porë. Hajtë. Në pashkrimet presim të kërë. Hajde për jashtë. Albon. Halo. Bas. Sa do bes Nikon nga ta ku ashtë, e do të më taku me ta me kry këtë punë. A i për në rishë nuk në lënë rrathë. Bes Niku i e. Tret nga qatë të delvim. Shkon shpirë me ato të. Në së dhe në vetë. Në në regullë. Këmë kërë. Bojnë ata. Me që uri rejë një shpe edhe me shku të bojnë, se nuk bërë me lo vetë. Janë ata. Po shkuën. Në së të një sërë në dikurë. Shkojnë po. Basë në lirë. Jërë janë. Po shka liru aty? Këtë jali mu më ka liru. Mes, tu më mërë pa ju, unë po jimë vëdruk. Unë gërët që do besnik? Do më në kije. Do të me binë bësin për me marë lovë të lerimit.
Erët nga zirë është për mua merë në një shtia pa dërë. Shumë në të, një këtë. Thank you.
Do këtë ardhën policia. Largonu ju se më jenonu me ta. Buasë që shkuen s'pojnë, për nësitë që nukë më shpëndohë për një tojë dhe dhe sojë të vjetë. Buasë që më interesën që kallon buasë. E këna në mision të fundit. Ajni me mua jo. Pa, do. Së më ndonë me praj? Jo që erdë. Gëni, mision në të më kryu sonë të, jo e dinë që ka i thotë. Ta kuë më zhjullë e njëtë nda. Do të më të një kuë. Yeah.